shkruan Sokol Pepushaj. Shteti anti-amerikan i Ajdutëve ka fortifikuar sistemin e vet. Pas raskapitjes, skllevrit u lëshuan në liri. Sali Berisha, Fatos Nano, Skënder Gjinushi, Sabri Godo, Fatmir Mediu e së fundi Edi Rama e Lulzim Basha u kanë vënë matrikull skllevrëve të vet. Prandaj partitë paguajnë patronazhist. Për matrikull apo zien tek PD-ja. Saliu thotë se skllevrit janë të lirë, janë mërzitur me Lulzim Bashën dhe e kërkojnë prapë atë. Basha numëron matrikullat dhe e kërcënon se do t'i çregjistrojë nga defteri i inventarit të gjithë ata që shkojnë pas doktorit. Edhe vet Berishës ka të ngjarë të rezultoj fals numri i matrikullit. Po defterin e demokracisë e ka tjetër kush. Foli pa blok jurikim, por Saliu e bllokoi keq. Për gjithë jetën e brez pas brezi, në regjistrin themeltar të diplomacisë amerikane, qen kemi delja e zezë dhe burimi i gjithçka e të keqe. Qen kemi një racë veçantë që vetëm vjedh dhe shtirë sikur punon për integrimin. Saliut e gjithë racës e tjera, pika, u qen ka hequr e drejta e flamurit amerikan dhe do jenë përgjithmonë në nënhetim si anti-amerikan. Çdo kush me matrikull blu do të numërohet i Lulzim Bashës dhe pik, pika që subjet të gjithve. Në 30 vjet është bërë kërdia, çmimet më të larta e pagat më mirane në botë i kemi. As prodhim, punë, arsim, shëndetësi, siguri, as perspektive, as gjë prej gjëje, as kemi, as presim. Vetë vritemi. Presim e përcjellim me vot Ajdut çdo 4 vjet. Kemi gjithandej mashtrues, horra, anti-amerikan, militant çetash me vullnet prej skllavi. Ua kërkon kurrizi një tip samari këtyre. Gomerët në fakt pyetën si duan samarët, blu, roz, të kuq, të verdh apo snob, me ngjyrë pa emër. Mandati i tretë i Edi Ramës me Samarin, Sahanin, Tepsin, Kazanin, u ende u rrit aqsa po shëmbet nga fortuna e vjeshtës së peshqve të mëdhenj. Ishin në dilemë votuesit e 25 prillit të vitit të shkuar. Disa donin të ndërronin Samarin, disa ishin mësuar me atë të Ramës. Vërtet Edi Rama ka lënë ca gozhë që ua bën plak kurrizin, por Saliu ka qenë drejt i vet. Ai dyherë që ishte samarxhi, nuk ua kthente majat gozhdhëve fare. Ngule e shkul gozhda, mbushe çmbushtas me dollar. Damir Fazliçi, Argita, Gencëruli, Jamar Bërmaltezi, shkëlqeni që shkëlqen si nur ndër pasanik, Fatmiri e gjithë fatlumët që u grabitën shpatën fatzinve të këti vendi. Ende shqiptarët i ndjejnë ato dhimbje, ja pse fitoi Edi Rama, po që dreshin do Saliu me që qenë ka kështu. Nuk duan Saliu njo, por ua kam vrar kurrizin e thesamarnët e Edi Ramës, pastaj Berisha është edhe mosta, a i përdor edhe kulacin edhe kërbacin, në që shkruajmë gjithherë kemi gati dajakun prej ti, a i ngul gozhda, vret gomer dhe njerës duke qeshur, edhe kur vret bës si kur zdi gjë. I një një për një sklevrit e vetë, u është të rigjur kurrizi me samarin e doktorit, u qënë thirës dërë më dërë sa heri duen. Me komand të doktorit kanë vrarë e vrasin, kanë vjedhur e vjedhin, kanë përdhunuar e përdhunojnë, komandon banditët, idiotët e fundërinat që dalin haptas kundër çdo kujt, që kërkon transparencë në pasurinë e sheikëve. Për ditë zagarët e Berishës u lejnë shkrimeve tona, ata me zotë trash që kanë grënë stërvinën e pushtetit, djersën e shqiptarve duke vjedhur fondet publike, artikulojnë fjalor rruge, arrogancë, nxjerrin shpata e kopure, po ka edhe ca zagar më të butë. Këta, më pajsorët, janë ca milionerë të papunë që lejnë rrjeteve sociale, edhe për t'i thënë Amerikës kujdes se Saliu na ka ne, parazitve që s'kemi të shumbim. Ja disa nga xhevahiret e këtyre kamikazve të Facebookut, Edi Ramën e mund edhe i vdekur Saliu, Lulzim Bashën e bënë mëngjes kur ul pantalonat, jurikimi ruan bëthën Sali Berishës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.